qoftë lëvduar Jezu Krishti. Mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Juftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është shënpiu pap. Psalmet i marrim nga java e 4 të psalterit. O hyj ma i anëndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi atit e virit e shpirtit qenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O buri lartë me pamje të ndritshme virtyti, prano himnin që kur me të drejtë lavdëron, këndon mrekullit e hyjit. Që krye prifti jam shuar, me Zotin bashkoj sojin e njerëzve, e me paqe të re e besë për jetë në lidhi. A i ty parashikues të bëri, mbashtues në shërbes të vetë, për t'i dhën lavdiatit dhe jetë grigjës vetë. Një të marë qelsat prej qielit, vathën e pjetrit ruajte, me fjalë të hirit grigjën, me veprat e pastra e ngrohje. Vendosur mes qelorve, kujtoje kishën shente, që të gjitha dhen të lypin, të lumen kulot të krishtit. Lavdi i qoftrinis shente, që me dhënti e nderime, ty për shërbes të zëlshme, të thur gëzime të denja. Amen. Antifona e parë. Ta lavdërojmë Zotin hyjin ton, sepse amshueshme është dashuria e tij. Psalmi 136, pjesa e parë e psalmit. Himn i Pashkëve. Lavdëroni Zotin sepse është i mirë, sepse amshueshme është dashuria e tij. Lavdëroni hyjin e hynive, sepse e amshueshme është dashuria e tij. Lavdëroni Zotin e Zotave, sepse amshueshme është dashuria e tij. Ai i vetmi bëri mrekulli të mëdha, sepse e amshueshme është dashuria e tij. Me dije të madhe ai e krijoi qiellin, sepse amshueshme është dashuria e tij. Ai e forcoi tokën mbi ujëra, sepse e amshueshme është dashuria e tij. Ai i krijoi dritdhënësit të mëdhenj, sepse amshueshme është dashuria e tij. Diellin që ta sundoi ditën, sepse e amshueshme është dashuria e tij. Hënën dhe yje që ta sundoj natën, sepse jam shueshme është dashuria e ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Ta lavdërojmë Zotin hyjin ton, sepse jam shueshme është dashuria e ti. Antifona e dytë. Të më dhaj të mrekullueshme janë veprat e tua o Zot, hyjë i gjithë pushtetshëm. Psalmi 136, pjesa e dytë e psalmit. Falënderim Zotit për shëlbimin e ti. Ai e goditi Egjiptin në të paralindurit e ti, sepse amshueshme është dashuria e ti. Ai e nxori Izraelin nga mesi i tyre, sepse amshueshme është dashuria e ti. Me dorë të forte me krah të fuqishëm, sepse amshueshme është dashuria e ti. Ai e nda dysh detin e kuqë, sepse e amshueshme është dashuria e ti. E kaloi Izraelin për mjedis të ti, sepse amshueshme është dashuria e ti. E plandosi faraonin e ushtrin e ti në detin e kuq, sepse e amshueshme është dashuria e ti. E udhoqi popullin e vetë në përshkret të tirë, sepse amshueshme është dashuria e ti. A i goditi mbretërit e mëdhenj, sepse e amshueshme është dashuria e ti. Vrau mbretër të fuqishëm, sepse amshueshme është dashuria e ti. Sehonin, mbretin e amorrejnëve, sepse e amshueshme është dashuria e ti. Edhe Ogun, mbretin e Basanit, sepse amshueshme është dashuria e ti. Dhe i dhuroj tokën pronën e tyre, sepse e amshueshme është dashuria e ti. Për trashëgim Izraelit popullit të vetë, sepse amshueshme është dashuria e ti. Ai na kujtoi në përvojtrimin ton, sepse e amshueshme është dashuria e ti. Ai na shpëtoi nga armiqtë tan, sepse e amshueshme është dashuria e ti. Ai ju jep ushqim të gjitha gjallësave, sepse e amshueshme është dashuria e ti. Lavdërojeni Perëndinë e qiellit, sepse e amshueshme është dashuria e ti.
lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë në jetës, amen. Të mëdha e të mrekullueshme janë veprat e tua, o Zot, hyji i gjithë pushtetshëm. Antifona e tretë. Tani po përmbushet plani i Zotit, që Krishti të bëhet zemra e botës. Kënga krahaso letrën drejtuar Efesianëve kapitulli i parë. Hyji shpëtimtar. Qoftë bekuar hyji. Ati i Zotit ton Jezu Krishtit, i cili na bekoi me çdo bekim shpirtëror në qiell në Krishtin. Në të na zgjodhi para krijimit të botës, që të jemi të shenjtë të papërlyer para ti në dashuri. Ai na parashënoi për vete të jemi bi në shpirt në sajë të Jezu Krishtit, me pëlqimin e vullnetit të vet, për nder të lavdisë së hirit të ti, me të cilin na pajisi me antë të dashurit. Në të në sajë të gjakut të ti, e fituam shpërblimin. Në të në u falen fajet, me anë të begatisë së hirit të ti, të cilin hyi e ndikojnë në ne, bashkë me çdo urti e kuptim. Ai na vuri në djeni, mbi misterin e vullnetit të vet, synim që lirisht kishte vendosur, qysh më parë ta kryente në të, kur të plotsohej koha, të vërë çdo gjë nën kryesin e Krishtit, të gjithë qenësit që janë në qiell e në tokë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Tani po përmbushet plani i Zotit, që Krishti të bëhet zemra e botës. Lecimi shkurtër nga letra e parë Shën Pietrit, kapitulli 5, rishtat 1 deri në 4. E prorëve që janë ndër ju, u sjellë urejtje unë, e prorë edhe vetë bashkë me ta dhe dëshmitar i mundimeve të Krishtit, edhe pjestar i lavdis që do të zbulohet. Ruani grigjë në hyjt që ju është lënë në kujdes, mbi këqyrin i jo për dhunë, por vullnetarisht si do hyj, jo për hirë të fitesës së dytë, por me shpirt gati shmërie, jo si zotrues mbi ata që ju janë besuar, por si shembull i grigjës, e kur të shfaqet kryebariu, do ta merrni një kurorën e lavdis që kur nuk vyshket. Përgjigja e shkurtër. Mik i vërtet i vëllezërve të tu, lutu për popullin tënd. Mik i vërtet i vëllezërve të tu, lutu për popullin tënd. Edhe jetën për vëllezër. Lutu për popullin tënd. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Mik i vërtet i vëllezërve të tu, lutu për popullin tënd. Kënga ungjillore magnifikat, antifona. Mbashtues besnik dhe i urt, i vënë prej Zotit si udhëheqësi familjes së tij, ti e shpërndave ushqimin e jetës. Kënga e virgjërës së lumës sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti ime matëron Zotin. Shpirti ime are i brorit hyjit, shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtorin në vetë të përvuajt. Qëse që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua hyjit gjithë pushtetshëm. I shenjt është emri i ti. Më shira i ti brezni më brezni. Për ata që e druajnë. I tregoj fuqinë e krahu të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej fronove të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin që të hanë. E të pasurit i nisi duar thatë. I ndihmoj Izraelit shërptorit të vetë. Duke sjell në mendë më shiren. Si u apati premtuar e tërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasarzve të ti në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës, amen. Mbashtues besnik dhe i urt, i vënë prej Zotit si udhëheqës i familjes së ti, ti e shpërndave ushqimin e jetës. Lutjet e besimtarve. Lavdi i qoftë Krishtit, të caktuar kryeprift për njerëzit para hyjit, të bashkuar në lutje në mbrëmjes, të thërasim emrin e ti. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Ti që në kishën tënde zgjove barin të shenjtë dhe të urtë.
Bëj që bashkësia e krishtër të jetë gjithmonë e udhëhequr prej njerëzve të urtë dhe bujarë. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Ti ja falë mëkatet popullit tënd, për shkak të lutjeve të parinëve të shenjtë që ndërmjetësonin sikurse Mojsiu. Për hir të meritave të tyre, pastroje dhe ripërtrije gjithmonë kishën tënde. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Në mes të vëlezërve, i zgjodhe frymësuesit dhe udhëheqësit e popullit tënd, dhe i shugurove me vulle në shpirtit shenjtë. Mbushi me dhuratat e tua ata që i vure në udhëheqjet e kishës së shenjtë. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Ti që je trashëgimi i apostujve dhe i pasardhësve të tyre. Bëj që mos të mbirret askush prej atyre që i shëlbove me gjakun tënd. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Ti që nëpërmjet barinjve të kishës, kujdesesh për besimtarët e tu, që askush të mos rëmbehet prej dorës sate. Bëj që i peshqvit, meshtarët dhe besimtarët e ndjerë të mblidhen të gjithë në gëzimin e mbretërisë sate. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Aty hynë që je në qiell, u shenjtroft emryt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne i fajtorët tanë, e mos në lër të bijem në tundim, por në liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, hy, ti e mbushë shënpion pap me dije qiellore e me guxim apostolik, për të mbrojtur fenë katolike e për të ripërtrirë gjithçka në Krishtin. Bëj që të ndjekim rregulloret e shembujt e tij e të fitojmë jetën e pasosur nëpër Krishtin Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.